Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot për ju kam sjellë një recetë ëmbëlsire që ju mund ta gatuani për një nga iftaret tuaj. Sot do të gatuajmë një cheesecake pa pjekje. Një ëmbëlsirë shumë e thjeshtë, do vetëm 3 përbërës dhe bëhet për 10 minuta. Prandaj dua rekomandoj ta gatuani si një ëmbëlsirë që do t'ju kënaqë gjatë ditëve të Ramazanit. Në fillim do të grim biskotat imët. Unë kam përdorur nga këto biskotat, kam përdorur një pako si këto, ju mund të përdorni biskotat që dëshironi. I thermojmë biskotat imët me një blender, ose nëse nuk keni blender, i fusni biskotat në një qese të fortë dhe i godisni nga sipër derisa biskotat të thermohen. Gjatë këtij muaji, duke qenë se dua të sjell sa më shumë receta për ju, video do kenë më pak shpjegim se zakonisht, në mënyrë që të kem mundësi të postoj sa më shumë receta dhe që ju të merrni sa më shumë ide për gatime këtë muaj. Besoj do jetë shumë i qartë edhe procesi, pasi veç shpjegimit tim ju do e shikoni pjesën tjetër edhe në video. Pasi i thermoni biskotat, do ju hedhim gjalpin. Unë kam përdorur rreth 100 gram gjalp të cilin e shkrim, por ju përdorni aq gjalp sa ju duhet, në mënyrë që biskotat të zbuten mjaftueshëm. I trazojmë mirë gjalpin me biskotat dhe i shtrojmë biskotat në një tepsi. Tepsia që unë kam përdorur është me diametër 28 cm dhe i hapen pjesët anësore. Ju do të përdorni tepsinë që keni në shtëpi. I shtrojmë mirë biskotat në tepsi me anë të fundit të një gote ose edhe me një lugë. Edhe kur biskotat janë ngjeshur mirë, e fusim tepsin për disa minuta në frigorifer derisa të rrahim kremin. Për kremin në fillim kam rrahur 200 ml krem pana për ëmbëlsirat me 3 ose 4 lugë gjelle me sheqer pluhur. Sheqer i shtoni sa të keni dëshirë në varësi se sa të ëmbël e doni ëmbëlsirën. Pasi e rrahim kremin pana dhe kur shikoni që kremi është montuar mirë, pra ka ardhur në formën që e doni, e lini me një anë kremin pana derisa të përgatisim kremin e djathit. Unë kam përdorur 150 gram krem djath Philadelphia që e marr këtu në supermarket. Ju mund të përdorni kremin e djathit që e keni më kollaj për ta gjetur në supermarketet e vendeve ku jetoni. Kremin e djathit e trazojmë pak me një spatull në mënyrë që të zbutet dhe më pas pjesë do e hedhim te kremi pana që kemi rrahur më parë dhe e trazojmë mirë me anë të një spatule ose edhe me një tel kuzhine. Hedhim nga pak krem djathi dhe e trazojmë bashkë me kremin pana dhe kështu veprojmë derisa të përfundojmë kremin e djathit. Dhe në fund kemi përftuar një krem të vetëm, si ky që shikoni në video. Tani kremin do ja hedhim biskotave sipër dhe niveloj mirë kremin. Dhe më pas e keni gati ëmbëlsirën për ta futur në frigorifer dhe ta konsumoni për vaktin e iftarit ose kur të keni dëshirë. Unë sipër i kam hedhur edhe disa sprinkla çokolate.
Por kjo është totalisht në dëshirën tuaj. Po të doni grini sipër pak çokollatë, i hidhni ara ose mos i hidhni asgjë fare. Zakonisht cheesecake-un e lën një natë në frigorifer për ta ngrënë ditën tjetër, por unë veproj ndryshe të dashur miq. Unë e përgatis cheesecake-un dhe më pas e fus në ngrirje për 40 minuta. Dhe më pas e heq nga ngrirja dhe e fus në zonën normale të frigoriferit dhe e kam gati që ta konsumoj në çast ose dhe në momentin që unë dëshiroj. Ose në këtë rast mund ta konsumoj gjatë iftarit. Pra nuk keni fare nevojë që ta lini gjithë natën në frigorifer, por mjafton që pasi e përgatisni ta lini disa minuta në ngrirje dhe më pas e keni gati që ta konsumoni kur të keni dëshirë. Siç u thash miq, është një ëmbëlsirë që nuk do fare pjekje, shumë pak përbërës dhe jo më shumë se 10 minuta për ta përgatitur. Një ëmbëlsirë ideale kur jeni të lodhur apo dhe kur ju vinë mysafir të papritur dhe kjo ëmbëlsirë ju nderon. Me këtë recetë nisëm kështu edhe listën me receta që do postohen gjatë muajit të Ramazanit. Shumë shpejt në kanal do postohen edhe menu gatimesh apo edhe receta të tjera për iftar dhe për syfyr. Prandaj ju ftoj të abononi në kanalin tim edhe të aktivizoni atë zilen e vockël anash kanalit për të marrë çdo njoftim sa herë që postohen recetat e reja. Unë ju falenderoj shumë që më ndoqët edhe në këtë video. Mos nguroni që t'i jepni një like recetës apo ta shpërndani atë me miqtë dhe familjarët tuaj. Bashkë do të shihemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, të gjithëve ju që javën që vjen nisni agjërimin, dua t'ju uroj agjërim të mbar dhe të lehtë. Zoti ju bekatoft të gjithëve.